Mirëmbrëma të nderuar shikuesa, dy sinem të njihemi me kushtet e motit për 24 orë në vim. Vijojnë kthjellimet dhe vranësia të lehta dhe kalimtare kryesisht në zonat malore gjatë gjithë natës, por edhe dita e nesër mbetet e kthjellët, me zgjidhja sjell një rritje të ndjeshme të temperaturave. Ndërkohë, mëngjesi do të shënojë një rritje me 1-2 gradë, minimumi mbetet sërish rreth 2 gradë në zonat malore, ndërsa maksimumi mbi 18 gradë Celsius. Era do psohet ndjeshëm, do të fryjë vetëm lehtë me drejtim perëndimor. Konkretisht për pjesën e parë të ditës së nesërme, presim që kthjellimet të mbizotërojnë në pjesë më të madhe të territorit shqiptar, ndërkohë vranësira shfaqen të lehta dhe kalimtare dhe kryesisht në zonat veri lindore, por edhe në juglindje. Pjesa tjetër me diell. Termometri gjatorëve të para të mëngjesit shënon një rritje me 1-2 gradë, rritja do të jetë më e ndjeshme në zonat bregdetare, aty ku vlera minimale gjatë mëngjesit ngjitet në 9 gradë, por mbeten rreth 2 gradëve në zonat malore temperaturat e mëngjesit të nesërm. Pjesa e dytë e ditës vijon në të njëjtën tablo sinoptike ku mbizotrojnë kthjellimet në pjesën më të madhe të Shqipërisë dhe kryesisht në zonat perëndimore, ndërsa në të gjithë shtrinjën lindore të Shqipërisë shfaqen vranësira të lehta dhe kalimtare, por jo rreshje. Termometri në orët e mesditës shënon një rritje me të paktën 2 gradë në zona veçanta dhe 3 gradë më shumë mesdita e nesme, ku ngjitet maksimumi mbi 17 gradë Celsius në një pjesë mirë të shtrirjes perëndimore, ndërsa në zonat malore termometri ngjitet në 13 gradë Celsius. Cila do të jenë tendencat e motit për 3 ditë në vim? Mbetemi në kushtet e motit të kthjellë gjatë ditës së mërkurë, të enjtë por edhe të premten, megjithëse të enjtë dhe të premten kemi edhe vranësira kalimtare dhe pjesërisht në territorin shqiptar, por jo në të gjithë Shqipërinë, ndërsa termometri gjatorëve të mëngjesit ka një rritje me 2 gradë nga dita në ditë, duke bërë që të premten të kemi 8 gradë vlerë më të ulët në zonat malore. Edhe mesdita vijon me rritje të ndjeshme të vlerave termike nga 20 gjatë ditës së mërkurë deri në 25 gradë të premten. Cila është tabloja sinoptike në rajonin e Ballkanit? Malizi, Kosova dhe Maqedonia gjatë ditës së nesërme. Vijojnë në tablon e motit të kthjellët, pjesa më e madhe e të tre këtyre vendeve, ndërsa vranësira shfaqen të lehta dhe kalimtare, kryesisht në zonat malore të Malit të Zi, po ashtu në Kosovë kemi në veri dhe veri perëndim të saj, edhe në Maqedoninë e Veriut, vranësira shfaqen vetëm në zona të izoluara. Kryesisht mbizotron moti i kthjellët. Termometri në rajon shënon një rritje me 2-3 gradë. Me ndjeshmi kjo rritje do të jetë gjatë orëve të mesditës, duke bërë që Malizi gjatë ditës së nesërme të luhatet në vlera termike nga minus 2 deri në 16 apo 17 gradë Celsius. Ndërsa Kosova nga 0 në 15, por edhe Maqedonia e Veriut gjatë orëve të mëngjesit do të shënojë jo më poshtë se sa 1 grad, ndërsa maksimumi mbi 15 gradë Celsius në disa prej qyteteve maqedonase. Ky është parashikimi i motit për ditën e nesërme për Shqipërinë dhe rajonin. Bashkë mirupafshim.